Rama është rikthyer 10 vite pas me premtime për zgjidhjen e çështjeve të pronësisë, ndërsa apo të njëjtat premtime për titujt e pronave dhe legalizimet falas i bëri kur mori pushtetin në vitin 2013, kryeministri Rama i është rikthyer në këtë fushat, por duke zgjedhur të shmang llogaridhënien. E në këtë kuadër kryeministri largoi përgjegjësi nga vetja, duke fajsuar korrupsionin në kadastër. Ku ka dakordsi për kufit, do marrin pronën siç e kanë të dakordsuar dhe kjo gjë na ka marrë kohë, është e vërtetë. Do kishim dashur ta bënim shumë më shpejt. Por nuk është e lehtë. Nuk është e lehtë sepse në për zyrat tona, sepse në për institucionet tona ka plot xhakajdur. Po dhe me xhakajdurët pak nga pak do të ndahemi. Në një kohë që sipas erres, Shqipëria ka blerë 503 milion euro energji gjatë vitit 2022 për të kompensuar humbjet në rrjet, kryeministri Edi Rama tha nga Kopliku se kjo energji është blerë për shkak se prodhimi vendas nuk plotëson nevojat për konsum. Sepse energjia na duhet, dhe energjin ne duhet ta blejmë, sepse ende nuk e kemi Shqipërinë një vënd sovran plotësisht në prodhimin e energjisë. Ndërsa fjala e tij transmetoi live në Syri Televizion, kryeministri Rama nuk i kurseu as sulme ndaj televizionit ton. Ju dalin televizor, po tani do dalin në televizor, po e kanë shumë kollaj, mbushkatojnë me një sus telekomandës për një të 100 sekondi, pam, pam, dhe shkojnë nga unë drejt e ke Syri Zorrës Qore, knaqen atje, digjojnë se si do luftojnë me Amerikën, digjojnë se si kemi korruptuar ambasadorën amerikane, dëgjojnë se si nuk e di se çfarë, kënaqen me prallla. Mirë, po prallat janë për të kalu kohën e lirë. Edhe në takimin e zhvilluar në Malsinë e Madhe, në vend të bilanceve, kreu i qeverisë ka zgjedhur të sulmoj kundërshtarët e tij politik të koalicionit Bashkëfitojmë.